me kontratën, kena urë të prerë nga bashkia. Shkoni te bashkia, thanë, në rast se ju rregullojnë me bashkinë, ne ja u ngrem dritat. Marsi tani i thirrë publikisht Maznikun, me që është edhe patria jon. Le të vinë nesër zoti Mazniku, tu ke pallati jon. Le të marrë edhe ekspert nga Instituti Ndërtimores. Le të bëjnë, le të vinë ta bëjnë edhe një ekspertizë tjetër të re. Ju pretendoni që pallati nuk është i dëmtuar nga ato. Edhe i bëj thirrje publikisht Maznikut. Le të vinë nesër zotëria nesër me një grup nga Instituti Ndërtimores, të bëhet ekspertim nga e parë e pallati. Edhe në rast se zoti Mazniku pretendon se pallati është më shumë se DS3, unë do t'ia fal shtëpinë, nuk do shtëpi fare. Zotri, ju do të qëndroni dhe ju këtu sot do bëni rezistencë? Edhe një pyetje Marsida, se jemi Marsida. Edhe një pyetje. Mazniku thot që vetëm 16 familje nuk kanë pranuar të futen në këtë procesin e zhvendosjes përballë të aplikojnë. Po. Vetëm 16 familje ka thënë zoti Mazniku sot nuk kanë pranuar që të bëjnë zhvendosje. Unë jam ikur ato. Është e vërtetë që janë vetëm 16 familje dhe familje të tjera e përgjinjështroni? Aktualisht tu jeton mbi 65-70 familje jeton aktualisht. 70 familjet kanë pretendim njësoj si ju është pyetja? Normalisht nuk do të ikin. Bonusi që kanë marr, ka ca familje kanë marr bonus 2-3 muaj. Bonus me detyrim, i kanë marr nga lagja me numër privat, hajde merrni për t'i futur në Gratsk. Ndërkohë që banorët aktualisht që janë nuk duan që të ikin. Le të bëhet një ekspertizë re, nuk ç'a ka të keqë këtu që të bëhet një ekspertizë re. Ku këtë drejtë keqë këtu? Le të kalojnë dhe festat, prishlindjet dhe vitin e ri, në janar pastaj le të vi. As kanë ardhur asnjë nga bashkia për të negociuar. Asnjë do të thotë, janë bërë çdo gjë nëpër zyra. Kur e keni marrë njoftimin për herë të parë, zotëri? Njoftimin që do të njoftimi për herë të parë, ajo shkresa me datën 9, ndërkohë to kanë datën 13. Vetëm para 2 ditëve. Ka shkresa. Edhe thonë që drejta, ai nuk është vendim në ekzekutimi, po është lajmërim. Tani këto zotërit, le të sjellin një akt ekspertizë, le të bëhet edhe një ekspertizë re. Edhe a mund të ndajnë gjonë? Po dhe një fjalë, nëse ma lejoni, nuk e di nëse si është koha në televizion. Në lidhje me akt konstatimet që ka bërë Instituti i Ndërtimit. Me datë 27/11/2019, nuk asnjë ekspert i institutit nuk ka ardhur pranë pallatit, pra vetëm një ditë pas tërmetit, sepse askush dhe nuk mund vinte. Dhe po të shikoni mirë ai dokument, është totalisht i ndryshëm në format se aktet e tjera. Edhe sikur të ishte ai akt ekspertimi, të kishin ardhur inxhinierët. Ka 4 akt konstatimi të mëpashme, të cilat hedhin poshtë atë akt konstatimi. E keni të akt konstatimet e vet drejtorit institutit, i cili ka shprehur në dokumentacion që ky pallat është DS3, e ka të shkruar zoti Kolliçi apo kushdo tjetër në studio, e ka dokumentacionin aty dhe thot ky pallat është DS3 dhe Bashkia e Tiranës në asnjë rast nuk kishte bazë ligjore për të bërë akt ekspertimi thelluar, sepse baza ligjore parashikon vetëm DS4 dhe DS5. Nuk kishte pse të bënte dallimin midis këtij pallati dhe pallateve tjera për të bërë akt ekspertimi thelluar. Pasi akt konstatimet ashtu siç parashikon edhe vendimi. Nëse kjo situatë pa drita dhe pa